Atë që thoshte sekretari i shtetit, thoshte veprime korruptive të tilla si shpërdorimi i fondeve publike dhe ndërhyrje në proceset publike të përfshirë këtu dhe përdorimin e pushtetit të tij për të pasuruar familjen dhe aleatët. Tani për të qenë, unë nuk e di sa sinqert duhet të jeni ju me veten, po unë duhet të jem shumë i sinqert me veten time, më tregoni një politikan në Shqipëri, i cili ka pasur pushtet dhe nuk është hyrë në politik pa para, dhe ka dalë nga politika miliarder, ose është në politik miliarder. Më tregoni një politikan në Shqipëri që i qon fëmijët e vet në shkollë në Shqipëri dhe nuk i qon jashtë Shqipëri. U mund t'ju them shumë, nuk do të përmend emra, mund t'ju them shumë që i sjellin këtu në New York, te NYU University, dhe po ju them këtë që një vit shkolle në NYU pa përfshirë kolegjin që të flesh, dormitorës që quhen këtu, të flesh dhe të rrish atje, vetëm viti i shkollës bën nga 30.000 deri në $40.000 në vit, vetëm shkolla, pa përfshirë ushqimin e të tjera, kupton? Shikojeni vetë ju vetë brenda njëri tjetrit, sa politikanë shqiptari çojnë fëmijët e tyre jashtë shkollës. Pyetja, prandaj Doran, më fal. Pyetja, këto që thua ti, domethënë natyrisht që janë diskutuar edhe janë denoncuar edhe këtu në Shqipëri. Nuk është se njerëzit heshtin këtu brenda. Por ama pyetja është që në këtë kope të këtyre njerëzve të korruptuar, pse veçoi këtë Dashin? Kjo është çështja. Shiko, Dashi është për mendimin tim. Ky është mendimi im. Dashi është veçuar për dy arsye mendoj unë, qofse quhen Dash. E para, mendoj se Shqipërisë si duhet një shembull i atit ish presidentit kroat për të hapur negociata. Zanaderi, Zanaderi, Zanaderi ministri, jo president. E, kryeministri, do të thonë një figurë e lartë politike për të hapur negociatat, sepse Evropa është qeverisur nga shumë parti të djathta dhe këto parti nuk duan hapjen e Evropës, nuk duan futjen e Shqipërisë apo Maqedonisë për të hapur negociatat, sepse ne e dim që partitë të djathta janë më tepër nacionaliste se sa globaliste, siç janë partitë e majta. Mendoj që kjo është një arsye. Mendoj që edhe një arsye tjetër. Mendoj se edhe një arsye tjetër është shpallja e zgjedhjeve kaq shpejt Lulzim Bashës në Partinë Demokratike. Shiko, këto zgjedhje javës tjetër. Ajo është procedurë. Jo, në 13 qershor janë zgjedhjet. Po s'kan lidhje këto me akuzat e State Department. A mund t'rregoj dy raste? A më pyetë, shiko, le të parë një herë pastaj të lutem, do. Shiko, mendoj se e gjithë Partia Demokratike është në dorë të Salim Berishës dhe do të jemi korrekt për këtë. Lulzim Basha është emëruar nga Salim Berisha aty dhe mendoj se ka pasur shumë zëra dhe nga këtu nga Amerika, të cilët kërkojnë një proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike, proces zgjedhor të hapur dhe ashtu siç duhet, dhe jo kështu si po mundohet ta bëjë Lulzim Basha. A është Sali Berisha pjesë e këtij projekti që të bëhet një palë zgjedhje të ndeshme dhe të hapura Partinë Demokratike? Atë nuk e di unë, atë e di Departamenti i Shtetit Amerikan.